vitën zeh të avere. Punojësit shkojnë të kalojnë pushimet edhe në plazhet e shumt të vendit ton. Në rrezet e ngrohta të diellit, pranë valve të detit, ata grumullojnë forcat e përgatiten për një vit pune me rezultate dhe suksese edhe më të mëdha. Edhe kampet e pushimit të pionierve mbushen në këto ditë me gëzimin e fëmijëve. Lodrat e bukura, garat e shumta sportive, diskutimet për librat, filmat e të tjera, i bëjnë ditët në kamp të paharuara. Partia kujdeset shumë që brezi i ri, fëmijët tanë edhe në verë të çlodhen, kaliten e forcohen, duke pushuar aktivisht dhe në mënyrë sa më të kulturuar.